Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se takohemi së bashku. Ju ftoj të ndiqni intervistën e radhës, ku i ftuar është Luigj Camaj, i cili do na flas mbi gjendjen meteorologjike ditëve të fundit në Malsi. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Mirë se keni ardhur. Atëherë ne duam të ndalemi tek kushtet apo tek klima e cila po mbizotëron në Malsi kohëve të fundit. Fal natyrisht një termometri apo instrumenti të cilin ju e posedoni në shtëpinë tuaj. Po ne kemi nuk është fjala për një instrument, po është një kompleks instrumentesh, normalisht se nuk e kanë një shkallë të cilësisë profesionale siç e kanë institucionet për përcjelljen e gjendjeve meteorologjike në përgjithësi, por ne thjesht e bëjmë këtë si kuriozitet dhe megjithatë ne mund të nxjerrim edhe përfundime mbi gjendjen momentale të elementeve klimatike në vend të caktuar, konkretisht në Vuksanleka, ne kemi emërtuar dhe si stacioni meteorologjik i ojësile Beatëve, të cilën e udhëheqim. Atëherë ne shohim këtë instrument apo këtë instrument me ca instrumente të tjera brenda të vendosur në diell. Në fakt gjithmonë ne kemi dëgjuar matja temperaturës bëhet në hije. Atëherë mund të na shpjegoni pse është i vendosur dhe si matet temperatura? Për t'i konstatuar elementet klimatike në mënyrë shkencore tamam, siç thuhet, edhe përcjellja e temperaturave dhe presioni atmosferik dhe të gjitha parametrat tjera, të cilat shërbejnë për definimin e motit dhe të klimës, bëhen në lartësinë mbi 2 metra apo 2 metra mbi sipërfaqen e tokës në hije, në bazamentin natyror, pra jo ku vaditet, por thjesht në sipërfaqe natyrore. Instrumenti në fjalë i ka krejtësisht ato kushte, pasi se të gjitha ato elementet të cilat i përmban ky instrument elektronik gjenden brenda aparaturës dhe nuk janë të eksponuara ndikimeve të drejt për drejta të jashtme, por nga brenda pra në mënyrë elektronike maten të gjitha elementet klimatike të cilat shërbejnë për definimin e motit dhe të klimës. Në cilat orë, në cilat kohë bëhet matja e temperaturës? Ekzistojnë rregullat shkencore. Minimumi i matjeve të elementeve klimatike bëhet 3 herë në ditë, në ora 7 të mëngjesit, në ora 14 dhe në ora 21, pra të darkës. Ora 7 pikrisht është lidhur me momentin, është një farë mesatare, lidhur me momentin kur kalohet nga nata në ditë, gjithsesi atëherë kur edhe fillojnë ndryshimet e elementeve klimatike me rënien e rrezave të diellit, apo me fillimin e procesit të diellosjes apo të diellëzimit në sipërfaqen e tokës. Ndërsa ora 14 është si momenti i matjes kur sipas disa parimeve duhet të jetë edhe temperatura maksimale, çfarë nuk është praktike sepse shpesh ndodhen që temperaturat maksimale të arrihen shumë më vonë mbas orës 14, mirë po sipas informacioneve shkencore thuhet se sipërfaqja e tokës nxehet më shumë deri në ora 13, ndërsa nga ora 13 në mënyrë intensive toka rrezaton energjinë të cilën e ka grumbulluar deri atëherë nga rrezatimi diellor. Në atë mënyrë që rreth orës 14 fillon ai maksimumi i rrezatimit apo ndikimit të rrezatimit toksor apo terrestrik, edhe nikosisht edhe nxemja e ajrit apo e atmosferës. Si llogaritet temperatura ditore, por dua të ndalem tek temperatura mesatare. Ka një lloj mënyre të llogaritjes së temperaturës mesatare? Po normalisht, një formulë thjesht T apo temperatura e orës 7 plus temperatura e orës 14 plus 2 temperaturat e orës 21 pjesëtuar për 4 dhe fitohet mesatarja e temperaturave ditore. Juve keni edhe një informator që merrni pra të dhënat brenda në shtëpi apo jo? Po, kjo aparaturë përbetet nga 2 pjesë, nga pjesa eksterne e cila vendoset jashtë dhe nga pjesa e brendshme elektronike, pra është një display i cili është i lidhur me Bluetooth me instrumentin për jashtë dhe në të cilën paraqiten të gjitha informacionet pra që merren nga jashtë dhe në mënyrë numerike shprehen pra në këtë display. Nuk është fjala për një numër të vogël,
të elementeve për atë shënuara, por ato janë diku rreth 30 informacionesh statistikore, mirë po kryesisht ne përqendrohemi në 7 elementet klimatike kryesore, të cilat shërbejnë për definimin e klimës. Është fjala për temperaturën, presionin e ajrit, rrezatimin, erën, shpejtësinë e erës, lagështinë e ajrit, lagështinë relative. Këto janë ato elementet të cilat i shërbejnë shkencës për veprimet e ndryshme. Temperatura maksimale, cilën ditë është shënuar pra në instrumentin tuaj? Po ne kemi një përvojë të shkurtër, pra kjo është viti i dytë, pra që 3 herë në ditë, spaku 3 herë në ditë i regjistrojmë të gjitha informacionet e duhura, dhe për këtë periudhë, më shumë se një vjet e gjys, të themi, kemi arritur t'i bashkojmë disa informacione të cilat mund të shërbejnë, pse jo edhe për qëllime shkencore, sepse janë marrur, këto parametra janë marrur me të vërtetë ashtu siç lypet dhe siç është rregulloria. Kemi një ekstrem termik për vitin e kaluar, nën ngushti i vitit të kaluar, është data kur kemi regjistruar në temperaturën maksimale, diku mbas orës 5 apo 17, pra mbas dite kemi regjistruar temperaturën 44 gradë Celsius. Këto janë ekstreme, normalisht ato përsëriten ndoshta kryesisht çdo gjysmë shekulli. Shpresoj se këtë vit nuk do të përsëritet ajo, sepse tamam dje ishte nën ngushti dhe në intensive e përcjella temperaturën dhe zhvillimin e saj, dhe fatbarësisht termometri tregoi veç 40 gradë Celsius, pra do të thonë 4 shkalla, apo 4 gradë më pak se vjet. Për këtë vit, cila ditë ka qenë më ngrohta gjatë kësaj vere? Për këtë vit, dita e dieshme dhe e pardijeshme kanë arritur, që pra kemi arritur ta masim temperaturën maksimale, ajo ishte 40 gradë Celsius. Në fakt, këto temperatura janë të matura në hije, po ne duam të dimë sa është temperatura në diell, edhe sa gradë Celsius shkon plus kësaj që ju natyrisht matni në hije. Rritja, pra e temperaturës në diell në krahasim me këtë që bëhet në hije, nuk e ka një farë rregullit, pasi që në lëvizjen apo ecurinë e elementeve klimatike atëherë dhe temperaturës ndikojnë shumë faktorë. Si faktorët e mëdhej, e sidomos mikrofaktorët, janë ata të cilët e definojnë temperaturën në hapësirë më të vogël, e sidomos deri në 2 metra mbi sipërfaqen e tokës, ashtu që nuk ka një farë rregulli apo një shkallë e temperaturës, pra të rritjes së temperaturës në krahasim me brenda me atë jashtë. Megjithse mund të hasim në për vendbanime urbane, pra ku gjenden mbi beton, mbi asfalt, në ndikimin e qelçit, në ndikimin e gazrave të automjeteve, e tjera, ku kemi instrumente elektronike të cilat e masin çdo sekond praktikisht temperaturën, dhe shpeshherë lexojmë në Podgoricë se temperatura në diell është 60 shkallë, apo më tepër apo më pak, mirë po ajo është relative, sepse njeriu nuk jeton gjithherë mbi asfalt, mbi beton, nuk është gjithherë në rrugë dhe nuk është eksponuar gjithmonë, mund të jetë eksponuar për momentin, por jo gjithherë atyre kushteve termike. Kështu që për këtë arsye, pra në kushte normale, temperatura matet në hije dhe njeriu si individ është në lëvizje gjithherë dhe nuk është në mënyrë intensive i eksponuar rrezatimit të drejt për drejt. Pikërisht dua të ndalem tek rrezatimi, në cilën përjull të ditës rrezet e diellit janë më të forta dhe mund të ndikojnë negativisht tek njeriu. Po më parë do të me bë sqarimin e rrezatimit të cilin e fiton toka nga dielli. Është fjala për 3 grupe rrezash, ata janë infratekuqe, ultraviollce dhe rrezet e dukshme. Rrezatimi infraikuq është burimi i nxehjes së tokës, dhe nga rrezatimi infraikuq nxehet toka më parë, e pastaj toka atë e transformon në rrezatim terrestrik apo toksor,
me të cilën e nxjerrin atmosferën. Njerëzit mendojnë se rrezatimi dhe i drejt për drejt apo rrezet e diellit duke kaluar nëpër atmosferë e nxjerrin ajrin. Jo, ajri dhe atmosfera nxehet nga poshtë lart. Pra, nga sipërfaqja e tokës, ashtu sikur toka e emiton energji apo atë radiacionin apo rrezatimin e vet. Ndërsa grupi i dytë i valve janë UV rrezet apo rrezetimit ultraviolet. Për ne edhe në përgjithësi rrezatimi ultraviolet është i domosdoshëm, pra një dozë caktuar, mirë po fatkeqësisht kohëve të fundit për shkaqe të ndryshimeve klimatike të cilat janë si pasojë e ndotjes nga vetë njeriu, sasia e rrezatimit UV është gjithnjë në rritje. Koha kur ne jemi mas tepërmi të eksponuar këtij rrezatimi është zakonisht nga ora 11 deri në ora 5 mbasdite. Atëherë koeficienti i rrezatimit UV është më i lartë dhe për këtë arsye në atë periudhë preferohet që sa më pak të jemi në qarkullim apo jashtë, ose të mbrohemi në një farë mënyrë me kapuç apo me veshjet e tjera, e sidomos edhe me përdorimin e preparateve të ndryshme kimike të cilat e kthejnë apo e amortizojnë ndikimin e rrezatimit UV. Duhet të ndalim tek ngrohja globale. Sa informacion keni dhe a besoni ju në ngrohjen globale? Po unë besoj në ngrohjen globale, sepse ato e kanë goditur planetën tonë që nga ekzistimi i saj deri sot. Pra, transformimi i klimës është bërë ashtu siç është bërë edhe vetë evolucioni i tokës, kështu që por jo në atë mënyrë katastrofike siç flasim apo siç interpretohet apo siç e kuptojnë njerëzit, për arsye se ne mendojmë se të gjitha pasojat pra apo rrezatimi i diellit dhe ndryshimet, pra termike dhe të tjera dhe çrregullimet në atmosferë janë si pasojë ndikimit të njerit. Jo, nuk janë, sepse në ndryshimet klimatike ndikojnë shumë faktorë. Në radhë të parë, faktorët kozmik. Pastaj vetë toka si planet, e cila po ashtu përjeton një evolucion, por për jetën tonë ato janë ndikime apo ndryshime tepër të vogla dhe nuk mund t'i jetojmë tepër shumë. Ne mund t'i përjetojmë apo mund t'i shohim vetë të çrregullimet momentale, çrregullimet të cilat paraqiten si turbulencë në atmosferë, si janë përmbytjet, siç janë erat e fuqishme, uraganet e të tjera të cilat kanë pasojë. Ato kanë ndodhur gjithherë, ndoshta njeriu me ndikimet e veta ato mund t'i intensifikojnë apo mund t'i shpejtojnë, por jo edhe t'i ndalojnë totalisht, sepse ato vetë, sepse toka përjeton ndryshime jo vetëm në sipërfaqen e saj, ajo përjeton ndryshime në pozicionin e boshtit të tokës ndaj diellit. Dhe vetë klima në tokë zhvillohet si pasojë e pozitës së boshtit të tokës ndaj diellit. Kjo pozitë e sotme e boshtit të tokës ndaj ekuatorit diellor, që është 23 shkallë dhe 27 minuta, nuk ka qenë gjithmonë konstante. Ajo pra oshilon, por ato oshilime janë afatgjate dhe miliona vjeçare, kështu që ne nuk mund t'i regjistrojmë për momentin, ashtu që ku me di për disa qindra mijë apo miliona vjet ai do të ndryshojnë dhe praktikisht këto ndryshime janë nuk mund të evitohen dhe janë pjesë e jetës së planetës sonë dhe pjesë e jetës së njerëzve derisa të jenë njerëzit në këtë planet. Atëherë përflitet edhe për vrimën e ozonit, që dhe ndryshimet klimatike kanë ndikuar në formimin e vrimës së ozonit. Çfarë mund të na thoni në lidhje me këtë? Ndryshimet në përbërjen e atmosferës kanë ndodhur gjithherë. Ato janë domosdoshmëri, të themi, apo aty njeriu nuk mund të ndikojë. Njeriu mund të ndikojnë edhe në këtë çfarë ju pyetet, në përbërjen e atmosferës. Mund të arrisin sasinë e koncentrimit të dioksid karbonit, i cili ka pasoja vetë nxehjen globale. Në fillim shkon duke u rritur temperatura, me rritjen e sasisë së dioksidit karbonit mbi 0.4% në atmosferë,
dioksidi i karbonit ka efekt tjetër. Atër ka si pasoj ftofjen, jo nxemjen, ndërsa sa i takon brezit të ozonit, i cili gjendet prapo ozoni si gas është oksigjen, O3 është formula e tij, gjendet në stratosferë, është një gaz të cilin vetë rrezatimi diellor e ka krijuar, por njeriu me ndikimet e veta mund ta damtojnë atë, siç janë freonet, pastaj preparate tjera kimike të cilat përdoren për freski, frigoriferet e të tjera, të cilat në kontakt me ozonin e bëjnë zbërthimin e ozonit në oksigjen të thjeshtë dhe oksigeni thjesht nuk ka mundësi ta ndalojë rrezatimin ultraviolet. Normalisht ne jemi faktor i vogël këtu në mjedisin ku jetojmë, por industritë e fuqishme siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kina, Rusia, pastaj India e të tjera, të cilat kanë industri të fuqishme, ata janë njëkohësisht edhe ndocit më të mëdhenj në këtë mënyrë edhe të prodhimit të gazrave të cilat të rrezikojnë ozonin. Dhe për këtë arsye në disa zona, pra sidomos mbi Australi, mbi Anglo-Amerikë dhe në vende të tjera, sipas matjeve, është konstatuar se ka ardhur deri tek rrallimi i ozonit në stratosferë. Pra, ato nuk janë vrima siç i kuptojmë ne, por janë sipërfaqe të cilat nuk janë të vogla, sepse janë miliona kilometra katror të themi, të mallësisë Australisë për shembull, ku ozoni ka rënë për 50%. Dhe në atë mënyrë, në ato hapësira ku, pra në stratosferë ku ozoni është më i rrallë, është mundësia më e madhe e depërtimit të UV rrezatimit të ardhjes së tij në sipërfaqen e tokës. Dhe ai rrezatim atëri ka pasojat. Pasojat janë të shumta, pra edhe në ngritjen e temperaturës, por sidomos ka pasoja tek gjallësat, tek bimët e sidomos tek njerëzit, sepse në disa shtete të botës si pasojë e intensifikimit, pra të ndikimit të UV rrezatimit, paraqitet kanceri i lkurës. Edhe pse UV rrezatimi ndikon pozitivisht në një dozë të caktuar në shëndetin e njeriut, pra në lëkurën dhe çarshërimin e plagëve të ndryshme, rritjen e eshtrave e të tjera, kockave, por në anën tjetër doza e madhe e rrezatimit djeg lëkurën dhe paraqitet kanceri i lëkurës dhe shumë shpesh edhe mund të shohim, sidomos sipas informacioneve nga Australia, pastaj nga Anglo-Amerika dhe nga disa zona të tjera, kemi zgjidhni e më tepër rastësi më të shprehur të kësaj sëmundje apo të këtij pra të ndikimit të UV rrezatimit dhe paraqitjes së kësaj sëmundje të keqe. Atëherë dua sërish të kthehem tek mjeti juaj matës, dua të di sa mund të ju të parashikoni temperaturën për ditët në vijim. A keni mundësi këtë gjë ta bëni përmes këtij matësi? Po ka një instrument i vogël dhe mundësitë e tij teknike nuk janë as më dha sikur i kanë stacionet meteorologjike, por ne mund të bëjmë një parashikim të motit afaqshkurtër, do të thënë 6 orë dhe 12 orë e mas shumë dhe 24 orë. Aja është pra prognozimi apo parashikimi i motit afaqshkurtër. Normalisht gjithmonë teknika të cilën e ka prodhuar njeriu mund të shërbejë për mirëqenien e njeriu, por gjithmonë ekziston edhe ana tjetër, sepse dhe ajo mund të na mashtrojnë. Për këtë arsye edhe gjatë prognozimeve, nëse i përcjellim pak më me kujdes, shpesh shohim gabime. Gabimet janë edhe si pasojë asaj se teknika nuk mund të funksionojnë apo funksionon ta jep informacionin gabim, pastaj në trajtimin e atyre parametrave të cilat merren nga teknika, mirë po do të kemi parasysh edhe diçka tjetër. Njeriu dhe truni i njeriu nuk kanë zhvilluar as shumë sa mendojmë ne. Pra është fjala për 15% të zhvillimit apo shfrytëzimit të kapacitetit të trurit. Edhe shkenca ka është shumë e kufizuar aty, njeriu ende nuk e njeh natyrën. Njeriu ende gjithnjë çdo ditë zbulon ban kërkime, kështu që nëse ne kemi arritur maksimumin, ne s'kishim me pas çka me zbulua. Ma në këtë mënyrë që edhe shkenca e meteorologjisë, pra është shumë e kufizuar në atë aspekt se ende shkenca nuk i ka zbuluar të gjitha fenomenet, proceset dhe dukuritë të cilat zhvillohen në natyrë.
Dhe për këtë arsye vihet deri tek gabimet pra gjatë parashikimit e motit. Ne nuk e dim pse një erë për momentin mund të ndaloj apo kur të ndalon, edhe pse ndryshon drejtimin, pse ret mund të vinë me një intensitet më të shpejt apo më të vogël, pse lagështia e ajrit mund të ndryshojnë në mënyrë shumë të shpejt, dhe ato janë ndikimi i faktorëve klimatik të cilat njeriu ende nuk i njeh. Ne flasim për disa faktorë klimatik të cilët janë më vendimtar për matjen e elementeve klimatike dhe për parashikimin e motit, por kemi edhe faktorë tjerë të cilat shkenca si ka zbuluar ende dhe ata ndikojnë, ne nuk e dim pse ku janë, çka janë, si është ndikimi i tyre etj. Dhe për këtë arsye vihet deri tek gabimet. Atëra janë vetëm temperaturat që ndikojnë në shëndetin tonë, apo ka edhe tjerë element klimaterik që ndikojnë natyrisht në shëndetin tonë? Dhe sa të qëndrueshme janë këto temperatura duke marrë parasysh malsinë me një vend tjetër, që temperaturat në fakt nuk janë edhe aq stabile sa që janë këtu tek ne? Thash edhe në fillim se shkenca meteorologjike kryesisht dhe për parashikimin e motit, por edhe për qëllime të tjera, mat dhe përcjell në mënyrë intensive 7 elemente klimatike. Një nga ato është temperatura e ajrit. Aja është si pasojë e ardhjes së rrezatimit infratekujës në sipërfaqen e tokës, dhe lirimit të energjisë terrestrike apo toksore. Mirë po, në shëndetin tonë dhe në gjendjen tonë ndikojnë edhe elemente tjera klimatike, si është presioni i ajrit, sidomos tek personat të cilët kanë problem me hipertension apo me tension të lartë dhe me fraktura, sidomos ata që kanë përjetuar aksidentet e tjera, po ashtu çdo ndryshim të presionit atmosferik e ndjejnë. Pastaj është një element klimatik i cili është shumë i rëndësishëm dhe fatbarësisht për ne është shumë i favorshëm. Është fjala për lagështinë relative të ajrit. Edhe pse ne ndëgjojmë se në disa vende janë temperaturat katastrofike të larta, por është një element shumë më ngarkues i cili e vështirëson edhe qëndrimin e temperaturës së lartë. Kjo është lagështia e ajrit. Fatbarësisht tek ne lagështia e ajrit është e vogël. Kur arrihen temperaturat maksimale, siç ishte viti i kaluar, ose edhe këto temperaturat e si vit me deri 40 gradë Celsius. Nëse lagështia relative do të ishte më e madhe, temperatura 40 gradë do të ishte e ne shumë e paqëndrueshme dhe shumë vështirë do të qëndronim. Por fatbarësisht ajri është i thatë dhe ajrin e thatë organizmi ynë male të përballon se sa temperaturën e lartë dhe lagështinë relative të lartë. Në këtë terminologjinë meteorologjike lokale të themi, na thom zapullin, u bën zapullin, kur temperatura me të vërtetë është e lartë e ajrit, po kur në qiell dominojnë rreth. Dhe rreth janë si një pengesë të cilat nuk e lejojnë temperaturën të dalin jashtë. Dhe në këtë mënyrë janë si një farë plastmasit që nuk e lën temperaturën të ikin jashtë dhe brenda bëhet vapë. Po ashtu, në momentin kur qielli është i mbuluar me re, lagështia relative ka një shkallë tepër të lartë, e cila po ashtu shprehet në mënyrë negative në procesin e frymëmarrjes së njeriut. Temperaturë e lartë dhe shtesë në lagështinë relative. Në atë mënyrë që ne pra kemi vapë dhe kemi vështirësi, edhe themi nuk po mundi mungi frym, nuk pse ajri është më i rënë, ajri ka edhe tjera parametra të cilat janë të dëmshëm. Pra në këtë rast temperatura e lartë dhe lagështia e lartë relative janë shumë të paqëndrueshme. Dhe fatbarësisht ne jemi në një hapësirë gjeografike për këtë pozicionin tonë shumë të favorshëm, edhe pse kem detin afër dhe liçenin afër, por konfiguracioni i hapësirës së malësisë është i tillë që gjithmonë jem të eksponuar sadopak rrymave të ajrit, asaj nga kuadranti verior apo verilindor dhe jugor, dhe në atë mënyrë mundësohet qarkullimi, në atë mënyrë që edhe doza e lagështisë relative bjen dhe ne u qëndrojmë temperatura edhe më të larta ma lehtë.
I njoftur është edhe efekti serë. Juve përmendet pikërisht deri diku, po do doja ta shpjegonit më gjërësisht. Efekti serë është një dukuri e cila të themi është bota është marrë shkenca, është marrë në gjysmën e dytë të shekullit të 20 dhe mbrapa, edhe normalisht është aktual edhe sot. Ky efekt është si pasojë i ndryshimeve në përverjen e atmosferës. Shkencëtarët për këtë efektin serë dhe për nxjerrjen globale fajsojnë dioksid karbonin. Dioksid karboni, të themi, është fajtor për 50% dhe të gjitha gazet tjera e kanë fajin 50% që temperatura mesatare e tokës rritet në mënyrë enorme. Jo për shumë, por enorme është sepse çdo vine termometër është shumë e rëndësishme. Efekti serë nënkupton koncentrimin e gazrave të cilat i prodhon vetë njeriu, industria, automobilat, nxemjet e shtëpijave, pra sidomos djegjen e burimeve fosile të energjisë, të cilat koncentrohen në atmosferë dhe të cilat tani e lejojnë që rrezatimi diellor të kalojë nëpër të vinë në sipërfaqen e tokës, të realizohet rrezatimi toksor apo terrestrik, mirë po gjatë procesit të kthimit të këtyre të kësaj temperature dhe këtij rrezatimi të mbrapa në atmosferë, këto elemente të cilat i ka prodhuar njeriu si pra në procesin e industrisë, pra si ndotsa, ato e lidhin dhe pengojnë dhe e kanë rolin e plastmasit, apo rolin e sikur është plastmasi në serë apo qelçi në serë, dhe lejojnë depërtimin, por nuk e lejojnë kthimin mbrapa jashtë atmosferës. Dhe në këtë mënyrë pra nxehet. Praktikisht, nëse e krahasojmë, efekti serë nuk është kurrë tjetër veç një plastmas i madh i cili tani e mbështjell tokën apo një pjesë të tokës që është i përbërë nga ndotësit e ndryshëm të cilët i prodhon industria, pra i prodhon njeriu. Dhe në atë mënyrë që nën të temperatura është më e lartë se sa mbi dhe nuk e lejon që të emitohet energjia jashtë saj. Dhe së fundi, a janë këto temperatura normale për malsinë në këtë periudhë të vitit? Po për si vjet janë normale dhe fatbarësisht kushtet meteorologjike kanë qenë mjaft të favorshme. Gjithmonë kërkojmë diçka më shumë apo më mirë nga natyra, por nëse krahasojmë me vitin e kaluar, me korrikun, e sidomos me gushtin, gjysmën e parë të gushtit të vitit e kaluar, të jetë temperatura 4 gradë më pak se sa vitin e kaluar, është më e qëndrueshme për ne dhe siç duket sipas atyre parametrave tona, apo edhe sipas atyre të cilat i marrim nga burimet e ndryshme elektronike, prognozojmë apo parashikojmë një mod të qëndrueshëm të ngjajshëm me këtë deri tani. Prandaj mos të shqetësohen njerëzit, temperaturat, sepse tani veç kem kaluar ta themi gjysmën e verës dhe shkojmë drejt barazdites vjeshtore, kështu që dita shkurtohet, nata zgjatet dhe për ata të cilët kanë problem shëndetësor, e sidomos që nuk u qëndrojnë shumë temperaturave, mos të bëhen marak se veç më mirë. Faleminderit. Faleminderit ju që keni ardhur, na vizitoni, por nikosisht edhe këto informacione t'ja jepni publikut. Faleminderit televizionit bëjnë, i cili gjithherë është transparent dhe bën ata çfarë ka nevojë ky popull, megjithëse nevojat tona janë tepër të mëdha, por sidokudo informacione sa më shumë. Ju dëshiroj shëndet dhe jetë të gjatë dhe punë të suksesshme. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, faleminderit edhe juve për vëmendjen. Mirupafshim.